Ju zë makina? Ja, çfarë duhet të bëni para një udhëtimi? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Inise pushimet? Nëse ke rrugë të gjatë për të bërë, por të ka kapur ankthi i udhëtimit, sepse të zë makina duhet të dish ushimet që duhet të konsumosh para se të nisesh. Sëmundja e lëvizjes, e detit ose e makinës për disa është një problem i vërtet, sidomos gjatë pushimeve. Dieta duhet të jetë e lehtë me ushime jo yndyrore në orët para udhëtimit, veçanërisht ushimet që hahen përgjithsisht në mëngjesin amerikan si prosciut, salam, petullat, eti duhet të evitohen. Mëngjesi klasik italian me qumësht, drithëra, bukë të thekur dhe reçel e fruta të freskëta është shumë më i mirë. Por sasit nuk duhet të jenë të mëdha, sepse stomaku ndikohet shumë nga prania e yndyrave që nuk mund t'i metabolizoj dhe kjo shkakton një sekretim më të madh të acidit klorhidrik i cili mund të rrisë ndjenjen e të përzierave dhe përpasoj edhe një refluks gastroezofagial që mund të çojë në të vjella. Me këto nxehtësi mbi mesataren, është mirë të hidratoheni shpesh me ujë, jo me pije alkoolike, qoftë edhe të lehta, si birë reftoth që të jep menjëherë idenë për të shuar etjen. Në vend të kësaj, alkoholi përshpejton dehidratimin dhe zvogëlon rezistencën e trupit ndaj sëmundja e lëvizjes. Ushimet thata ndihmojnë në reduktimin e acarimit të stomakut të shkaktuar nga acidi, i cili është i bllokuar. Shija e tyre e butë gjithashtu parandalon të vjellat. Frutat si mollët dhe dardhat lehtësisht të treqme janë të shkëlqyera për të reduktuar ndjenjen e të përzierave. Bananet janë gjithashtu të shkëlqyera, qërohen dhe hahen lehtësisht, si dhe janë të pasura me kalium. Të përzierat dhe sëmundja e lëvizjes shpesh shkaktohen nga dehidratimi dhe përmbajtja e tepërt e acidit në stomak. Duke qenë se ky frut është i pasur me nisështë, udhëtarët mund të ndjejnë lehtësim nga të përzierat me njëherë. Së fundi, xhenxhefili është konsideruar gjithmonë një ilaç i vlefshëm kundër të përzierave.